Harrojeni viagrën, po arrin zgjidhja më efikase për meshkujt. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Fjala është për eksplozivin e lëngshëm i cili është aq jo stabil sa që me vetë rënjen në dysheme do të mund t'ju ngrej në ajër. Besoni apo jo, nitroglicerina e ka qëllim ri, është në gjendje të shërojë disfunksionin erektil shumë më mirë se viagra, por është edhe më e lehtë për përdorim, sepse lyhet në organin gjenital. Gjeli përmban sasi nitroglicerine, kështu që nuk ekziston rrezik nga zjarri. Në të vërtetë, Spitali Universitar i Londrës ka bërë hulumtimin dhe ka zbuluar që nitroglicerina ndikon 12 herë më shpejt se viagra, ndërkaq impotencën e shëron për 7 deri në 10 raste. Në afat prej 5 minutash, 44% e meshkujve kanë arritur ereksionin pasi kanë fërkuar gjelin me nitroglicerin në organin e tyre gjenital. Përparësit potenciale janë aksioni i shpejt dhe lehtësia e përdorimit, thot urologu David Ralph për portalin Sun. Efekti i padëshirueshëm mund të jetë dhëmbja e kokës, mirë po mjekët shpresojnë që me hulumtime të tjera do të arrin ta zgjidhin edhe këtë problem kur të përcaktojnë se sa saktësisht duhet të jetë dozimi.